Luizi tregohet zemërgjerë, ja dhuron gjënë me të shenjtë Kiarës. Nuk ja kam dhën kur me por as kujt, ja qfar i dha Luizi Kiarës. Luiz Eili dhe Kiara Tito janë qifti i por i krijuar brenda shtepise Big Brother VIP 2. Këngëtari e ka shprehur pëlqimin ndaj moderatores ditet e para, që ata u bën pjesë e shtepisë më të famshme në Shqipëri. Teksa ditet kalonin, Luizi thoshte se e donte, edhe pse Kiara nuk i kishte dhën asnjë shpresë se mund të kishte diçka bashk, por Luizi arriti ta bënte për vete Kiarën dhe i dhuroi puthjen që ai aq shumë e priste, kështu duke zyrtarizuar edhe romancën e tyre. Se fundmi, Luizi ka bërë një gjest mjaft të bukur për Kiarën, duke i dhuruar varsën me kryq, që gjithmonë e mbante në qafë. Teksa ishin të shtrirë në krevat, këngëtari e heq dhe ja jep moderatores. Këtë kryqin që e mboj në qafë, unë nuk e kam hequr kurrë dhe nuk ja kam dhën as kujt, e gjenje se kujt dua me ja dhën, thot Luizi, i cili e heq nga qafa dhe ja jep Kiarës. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.